أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Të sahih al-Bukhari, librin e imamit të njohur Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Në mësimin e kaluar folëm për rëndësinë e sunetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam, për kujtuam për vlera e mësimit dhe dhënies rëndësi të studimit, të memorizimit, kuptimit të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe se ehlul hadithi, pasuesit e hadithit pejgamberit alaihi salatu wasallam, dhe ata të cilët punojnë me hadithin e pejgamberit alaihi salatu wasallam, janë grupi i shpëtuar dhe pala e ndihmuar. Dhe se shenja e udhëzimit të një person është të punuarit e ti me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nëse dietaret e hadithit me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala i ka bërë Allahu azza wa jall ruajtës, mbrojtës për shariatin, ligjin Allahu subhanahu wa ta'ala, min e tahrifi wa tebdili wa tawili, tahrifi, pra ndryshimi i fjalëve, tebdili, pra ndryshimi i gërmave, ndryshimi i fjalëve dhe ndryshimi i kuptimeve. Gjë të cilën e bëjnë ignorantët, njerëzit e devijuar dhe pasuesit e dyshimeve dhe pasioneve të tyre. Ato nisemi duke shpresuar se Allahu subhanahu wa ta'ala të na bëjë dobi me mësimin e hadithit të pejgamberit alayhi salatu wa salam. Gjithashtu të mësuam në mësimin e kaluar se Imam al-Bukhari i ka shkruar këtë libër për 18 vite më radh. Të mësuam gjithashtu se dija e Imam al-Bukhari në fiqh, pra fiqhu al-Bukhari fi tarajumihi, është në këto tema që i ka vendosur mbi çdo hadith të cilin e ka theksuar në këtë libër, në sahihun e tij. Libër në të cilën ka mbledhur hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilët kanë realizuar kushtet më të larta të saksisë. Dhe është libër që dietarët e umetit islam e kanë pranuar të gjithë si të saktë. Dhe kanë thënë se çdo hadith që është tek sahihul Buhari
چی راستوگان تا صحیح مسلم یا حدیث تا ساکتا دسنب تلیم را نوکا اسنا حدیث تا دو دوگه اوپر جی جو دیسا من دیمه تا دیسا دیتار تا صورت کنفیکسور پندون یا حدیث تا دو تا صحیح بخاری و کتن سفرین Gjithashtu dhe tek sahih për muslim. Ky liber fillon me kapitullin të shpalljes Kitabu Bedil Wahi, kapitulli i fillimit të shpalljes. Shpallja është pra shpallja që kjetë për qëllim në këtë kapitull ardhja e shariatit nga Allahu subhanahu wa ta'ala i Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam dhe shpallja është Kurani dhe suneti pejgamberit alaihi salatu wa salam sepse Allahu azza wa jalla ka thënë wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nuk flet Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam nga vetvetja por flet çdo gjë që i shpallet. Disa nga dietarët të cilët kanë shpjeguar këtë libër, librin e Imam Buhari kanë thënë se në libër, në fillimin e këtij libri nuk ndodhet futbetul haxhe. Pra hyrja që në të të ketë in alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu e deri në fundin e kësaj hyrje. Dhe kanë zgjatur shpjegimet rreth mungesës së kësaj hyrje në lidhje me këtë libër. Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah tregon se shumica e dietare të hadithit apo shumica e tyre që kanë shkruar librat për shariatin islam nuk e kanë vendosur këtë hyrje në librat e tyre. Dhe shkaku i mosvendosjes ka për shkakun e mosvendosjes ka diskutime në mesin e dietarëve, disa kanë thënë se janë mjaftuar me thënien e saj me gojë, duke mos e shkruar atë, siç është treguar nga Imam Ahmed ibn Hanbal, sipas asaj të shkruajë një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam, bërë të salavat mbi pejgamberin sallallahu alayhi wasallam. Ndërsa mendimi tjetër është se ardhja e kësaj hytbe të fjalimit, kësaj hyrje, nuk është vetëm domosdoshme në libra, por ajo është vetëm në hytbe, ose nuk është e domosdoshme për derisa mjaftohet në të të fillohet me Bismillahirrahmanirrahim, siç kanë qenë dhe disa letra të cilat i ka dërguar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tek persona të ndryshme. Pra, fillimi me Bismillahirrahmanirrahim kanë menduar shumica dietarëve është e mjaftueshme. Padyshim se të gjosh me inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, kjo është më e pëlqyeshme për kuptimet gjithëpërfshirëse dhe për lavdërimin dhe madhërimin dhe njësimin Allahut subhanahu wa ta'ala në këtë hyrje dhe vlera e saj. Dhe ardhja e saj nga suneti pejgamberit alayhi salatu wa salam kur do të dërgon dhe diçka me rëndësi sahabëve. Radiallahu ta'ala anhu të gjithë. Origjina e fjalës wahyun, shpallje, do të thotë i'lamun fil khafa, të njoftosh në formë të fshehur. Pra, dhe këtu kihet për qëllim shpallja e shariatit islam i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me anë Jibril alaihi salam dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kurani gjithashtu dhe suneti pejgamberit alaihi salatu wasallam është nga shpallja.
kur thuhet fjala wahyun, kjetë për qëllim ky përkufizim që ta nga shpallja, dhe kjetë për qëllim edhe el-ruha, e shpallura, pra libri i shpallur Allah subhanahu wa ta'ala, apo sunedi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu në aspektin gjuhësor, fjala wahyun ka edhe kuptime që do të thotë frymëzim, që do të thotë shenjë, sinjal e të tjera. Por ajo që është më rëndësishme të kuptohet është kuptimi i shariatit islam. Qala shejhu al-imam al-hafidhu Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira al-Bukhari rahimahullahu ta'ala amin. Fidimi pra i shpalljes dhe më pas ka nditur temën vijuese në këtë kapitull. E ka filluar me kapitullin e shpalljes sepse ajo që ka do të tregohet në të libër për shpalljen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe duhet të jesh në djeni se kjo ka zbritur nga Allahu subhanahu wa ta'ala i Muhammedin alayhi salatu wa salam për të realizuar njerëzit mirësit në të botë dhe në botën tjetër, për të dërguar çdo të keqe nga njerëzit në të botë dhe në botën tjetër, për të ofruar njerëzit tek kënaqësia e Allahu subhanahu wa ta'ala tek xheneti Allahu azza wa jall, dhe për të larguar nga hidrimi Allahu azza wa jall dhe nga ndëshkimi i Allahu subhanahu wa ta'ala. Do tema kejfe kane bërku l-wahi ila Rasulillahi sallallahu aleyhi wa sallam, si filloj shpavja të i pejgamberi aleyhi sallatu wa sallam. Kjo është tema e parë, si filloj. Dhe më pas ka peksuar dhe fjale Allahu subhanahu wa ta'ala, inna auhajna ilike kema auhajna ila Nuhin wa nëbijina min ba'di. Ne të zbritëm të shpallje, o Muhammed, ashtu si që zbritëm të Nuhi, alayhi salam, dhe pejgamberët të cilët ishin pas tij. Ajeti kuranor i ardhur në këtë temë ka lidhje me temën ku Allah subhanahu wa ta'ala na tregon se shpallja e zbritur mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është fillimi i saj i njëjtë me të gjithë pejgamberët Allahu azza wa jalla. Siç ka ardhur në një transmetim se gjëja e parë që është filluar tek pejgamberët Allahu alaihi wasallam është shikimi në ëndër në gjumë. Dhe pejgamberi alaihi salatu wasallam, siç do të vijë tek hadithet krijues, gjëja e parë që ka filluar tek pejgamberi alaihi salatu wasallam ishte ëndra që e shikonte. Dhe më pas atë që e shikonte në ëndër, e shikonte në realitet në të mesme. Dhe të gjithë pejgamberët e Allahut alayhi wasalam i ka zbritur Allahu subhanahu wa ta'ala formë e shpallja në këtë formë. Fillimi i saj ishte në ëndër. Dhe më pas, pasi të qetësohej zemra e tyre, Allahu subhanahu wa ta'ala i zbriste në vazhdim shpallja në format të cilat ne insha Allahu ta'ala i theksojmë. Gjithashtu kuptohet se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë profecinë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të njëjtë siç ishte profecia e të gjithë pejgamberëve përpara tij, Nuhi alaihi salam dhe deri tek Isa alaihi salam. Siç e kemi parë në disa vende në Kur'anin e Kerim, ku mohuesit e shpalljes e profecisë të Muhammedit alaihi salatu wasalam përballohen me argumentimin përse ata e mohojnë këtë profeci të Muhammed alayhi salatu wasalam dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dihet qartë dhe nuk ka asnjë kundërshtim se ka zbritur profeci mbi pejgamber të tjerë përpara Muhammedit alayhi salatu wasalam dhe se ky nuk është bid'a min ar-rusul, nuk është diçka e shpallur
Dhe
nga mëshira ti i ka ozuar njerëzit e dijes, njerëzit e dëvojshëm, e dëvojshëm në vendosjen e senet. Seneti është zinxhiri i transmetimit. Abdullah ibn Zubejr, nga Imam Sufjan ibn Ujejne, nga Jahja ibn Sa'id al-Ansari, nga Muhammed ibn Ibrahim al-Taymi, nga Alqamah ibn Waqqas al-Laythi, nga Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Bukhari tregon për hoxhën e vet, hoxha i tij nga hoxha i tij. Të gjithë kanë takuar njëri tjetrin, të gjithë kanë mësuar nga njëri tjetri. Emra, të cilët janë të njohur me devotshmëri për kushtimin e tyre si xhenetin e tyre, kanë bërë sakrifica, si ajo sakrifica që dërguam në mësimin e kaluar të Imam Shu'be ibn Hajjaj, rahimahullah. Të gjithë kanë dhënë sakrifica të mëdha. Kanë shpenzuar të gjithë pasurinë e tyre, shumica e imamëve të hadithit kanë shpenzuar pasurinë, ndërsa sot njerëzit e mësojnë dijen për përfituar pasurinë. Ata kanë shpenzuar pasurinë për përfituar dijen. Dhe kanë qenë të kujdesshëm, vigjilent, që në fenë Allahu subhanahu wa ta'ala mos të thuhet asgjë që s'është prej saj. Seneti është në feja. Nëse Allahu subhanahu wa ta'ala s'e kishte zakuar senetin, do të thoshte në fe kushtëtori atë që do. Nga bukuria e këtij seneti, se ky libër është libër hadithi, është libër fikhu, i ka të gjitha çështjet e fesë të mbledhura në të. Padyshim se ka hadithe të tjera të sakta që flasin për temën e fesë dhe që nuk janë në këtë libër. Kjo është padyshim dhe nuk përjashtohet këtë gjë dhe nuk e thotë diçka të tillë vetëm ai që s'ka dije me Allahu subhanahu wa taala, por në të libër ka argumente të shumta për jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, për fjalët e tij, për veprat e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ka udhëzime kryesore për ibadetet, adhurimet që duhet të bëj robi Allahu subhanahu wa taala. Dhe nga bukuritë dhe shkenca që përmban ky libër gjithashtu dhe dija e fikut. Dhe shikohet të ky zinxhir transmetimi, shikohet të ky zinxhir transmetimi diçka shumë e bukur, e mbledhur, e veçantë në këtë zinxhir transmetimi. Personi i parë, Imam Bukhari, hadethena, hadethena do të na tha ne, fjalë e cila nuk përmban, si për shembull, nëse ti thua, tha Zeidi, ose tha Amri, tha. Kur ti thua, tha Zeidi, kjo nuk do të thotë që ti e ke dëgjuar. Pra, e mban mundësinë që ti e ke dëgjuar këtë fjalë prej tij, por e mban mundësinë që dikush ta ka thënë ty. Nuk është një term i cili është preciz në kuptimin e tij. Pra, çka do të thotë nuk mban vetëm se një kuptim, jo. Kur ti thua, tha Zeidi, pra ka mundësi që ti ta ke dëgjuar prej Zeidit dhe ka mundësi që dikush tjetër ta ke dëgjuar prej tij. Ndërsa kur thua hadathana, ose hadetheni, në të thënë mua, ose në ka thënë ne, pra dhe ti e vendos vetën të kjo ne, dhe të nuk më banë të mundësi, dhe në qopë së është një shtarë, dhe kjo kusesi, për i më barë të orë të njohën, të uzuar që Allah subhanahu wa ta'ala, dhe të ruaj të fendi, subhanahu wa ta'ala. Dhe në ka të reguar ne, pra fjallë, jo loja fjallësh, jo të i dhime dhe uhime, hadethena. Kjo është një, kjo është një formë, e shprejhës të senetit. Pastaj, nga imam, Sufjan ibn Ujejne, thot, në një transmetim, po të këti, dhe të seneti, thot, Ani Jahja ibn Sa'id, Ani, nga, prej, rëgohet prej. Kjo është fjallë, ndonë, si quët seneti, quët Muhan An, nuk ka An seneti mrena, quët Muhan An, dhe thot, prej. Dhe kjo është fjallë e cila më partë, disa rukë të tjera, ka atëpena, po në një rukë An. Kjo anë prej, nëse është nga një imam që nuk është njohur me të gjithë, dhe të gjitha këto fjale të ka pas me një kuptim të vetëm, ka mu, dhe e krype, që është nuk ka problem. Por në qovë dhe se, është nga një person, në cilë është njohur me të gjithë, pra që e kam të gjithë, pa pra është ajo a jërësine që i vendosët zeneti, pra i vendosët një jërësin zeneti prej, dhe ka përqimin që kam qep një person tjetër që ja ka të regu, dhe ka kalu të zinxhirat, ka rëshqitu të shka. Nëse kjo fjala anë ka ardhur në një person i cili është i njohur se nuk bën të tis, nuk bën pra këte e rësirë në senet, atëhere ajo nuk i shpun asë gjithë. Pra, Sufjani i Ibn Ujejne
شبايسنا سنة. قال أخبرني فما قال الوعد وش حدثنا عن أخبرنا فما أترى تجيدا يبرتمبلو أصله سميا بجوي تويا كاتر فوليا حدثنا وطب عن فرمان فوليا تنسيل هذا شبايس عن أشخاص وش فرمان فرمان فوليا تنسيل أي هيك هذا جوا أخبرنا أنا أو أخبرني مقال الروبر سميا كم دجوا تجيتا فورمة إشبريه سنسنت تأردو المدني هيك دجوا تب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عمر بن الخطاب صحابي يوم تجيتا يوم ليرة تجيتا الله عن الإسلام سجد الدون صحابة النبي عليه الصلاة والسلام سلوكي مفاهم në Mekke, në Qabe, vetëm se kur u bë musliman, Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka bërë dua Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'izz al-Islam bi ahabbi rajulayn ilayka. Bi Umar ibn al-Khattab au bi Amr ibn Hisham. O Allah, krenoje Islamin, forcoje Islamin me një nga të dy burrat më të dashur tek ti. Umar ibn al-Khattab dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e pranoj lutin e pejgamberit alayhi salatu wa salam dhe udhëzua në Islam Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu në vitin e 6 të profetësisë pejgamberit alayhi salatu wa salam. Umar ibn al-Khattab u bë musliman pas 40 burrave dhe 11 grave dhe bëri hijret për Medinë hapurazi kur të tjerë bënin hijret shehurazi. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i dha, i ka dhënë një forcë, në Xahilije ishte sefiru Kuraysh, ambasadori i Kurayshve. Gjithashtu në Islam ishte shtyllë e fortë që më të Allahu subhanahu wa ta'ala i në Islam. Sahabiu i parë, drejtues i parë i muslimanëve i cili është quajtur Emirul Mu'minin. Se Abu Bekri është quajtur Khalifa të Rasulillah, pasuesi se erdhi djetë, pas pejgamberit alayhi salatu wassalam, është quajtur Khalifa, ndërsa Umar ibn al-Khattab është quajtur Emirul Mu'minin. Dhe vdiq i vrarë nga një mexhusi në vitin 23 të hijretit, në namazin e sabah. Në historinë 10 vjeçare të Umar ibn al-Khattab, drejtuesi i umetit islam, njihen çlirime të mëdha, çlirime quhen futuhat, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala me këto çlirime liron robrit nga robërimi i robëve në robërimin me Allahu subhanahu wa ta'ala, nga errësira e kufrit në dritën e imanit. Në minber, Umar ibn al-Khattab ka thënë këtë hadith nga pejgamberi alayhi salatu wa salam, hadithi shumë i njohur, inna min a'malu bin niyyat. Inna min a'malu bin niyyat, me të vërtet, veprat varen nga qëllimet e tyre. Për këtë hadith, shumë imandar nga imanët e hadithit kanë thënë se është thuluthul ilmi, një e treta e dijes. Imam Ahmed ibn Muhammed thotë se është një nga tre parimet, bazat e shariatit islam. Innamal a'malu binniyat e para, rregulli i parë, dhe rregulli i dytë, men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, kush e bën një punë që në të nuk është urdhër i Jot, dhe rregulli i tretë, parimi i tretë, hadithi i pejgamberit alayhi salatu wassalam, al halalu bayyin wal haramu bayyin. Halali është i qartë, harami është i qartë. Këto tre hadithe janë shtylla, baza kryesore e rreth tyre sillet islami. Pra e kanë quajtur dietar Imam Tirmidhiu, Imam Bihaqiu, e Imam Dhar të shumë, Ahmed ibn Hanbal, Imam Shafi'i, shumë Imam Dhar e kanë quajtur një e tre. Një e katërt e dijes, një e tretë.
Pra, dhe primi që njeri u prate qka e flet, besimi është të zemër, ajo qka ti e flet, dhe ajo qka ti e vepron. Dhe njeri e ka venin në zemër. Kështu që zë një, të tretën e veprave e punve me të cilat njeri u afrohet e Allah subhanahu wa ta'ala. Ma tje, qdo vepr, Kujt po që duhet mësojmë
ka ihtilaf mesin e dietar me lidhje me të çeshtin. Hanefiut kanë menduar se nëse vepra për të cilën ti kërkon të bësh njetin në të është shkak për një adhurim tjetër, vësile, njet për një adhurim tjetër, ka thënë njeti është shortu kemar. Pra është kusht që plëcohet mirësia e saj vepre. Por nëse nuk bën njeti, nuk ka të keqen. Pra, në qoftë se ti shkon të marrësh abdest dhe nuk e bën njet, ka thënë abdesti është i sakt. Abdesi është i sakt, sepse abdesi është shkak për namazin. Namazi e bën njetin. Nëse vetë është mësime, dhe shumica dietare janë të mendimin se dhe në abdes është kusht ardhja e njetit. Por, kjo nuk përjashton mundësin e eksistencës të disa veprave, të cilat janë obligim, ndodhja e tyre, obligim, pra, ose ndryshe me një shprehje tjetër, ki e për qëllim, eksistenca e tyre, ardhja e eksistencës e tyre, me qëllim apo pa qëllim, nuk është ndikuese në gjykimin e asaj vepre. Me shembull, për shembull se një grua që buri i saj është jo prezent, vaji, nuk e ka buri, ka shku buri në gurbet. Edhe pas një varë kohë, njoftohet buri, se për shembull buri ka vdekur. Edhe mat kohën dhe shikon se koha e pritjes ka kaluar. Atëherë asaj i mbron edhe thonë dietarët koha e pritjes. Sepse shkaku i vendosjes të kohës së pritjes nuk ka një qëllim tjetër vetëm se e të bëjë Edhur Rahim, pastrimi. Pastrimi dhe të thotë kjo, ky është pra një nga mendimet e njohura dhe të punuar më të. Pse ka thënë, sepse këtu kje për qëllim realizimi kësaj vepre, u realizu, pra, ekzistenca e këtij shkaku, ekzistenca e këtij sinjali, e kësaj cilësie, është mjaftueshme. Se erdhi kjo cilësi me qëllim apo pa qëllim, pra se e bëri një dyre që sot unë pra po filloj e lënë kohën e pritjes, kjo do të thënë nuk ndikon në gjykimin e kësaj cilësi. Në një shembull tjetër. Personi i cili hyn në xhami, në mendimin atyre dietarëve që mendojmë Allahu Teala anëm se është më i sakti, se obligohet falja e dyre katëre para se të hynësh në xhami. Obligohet falja e dyre katëre para se të hynësh në xhami. Në qoftë se ti fal në xhami, po shoh hyrë dhe fal dyre katëre të namazit të drekës, dyre katë para synet para namazit të drekës. Ti patë qëllimin e këtyre dy syneteve para namazit të drekës. Por këtu u realizua një vepër tjetër e cila ekzistenca e saj është e qëllimshme, është qëllim i kërkuar ekzistenca e këtij veprimi, apo e kësaj cilësie, është diçka e kërkuar, e qëllimshme, pra që duhet të ndodhi, por nuk është më rëndësi se ishte me qëllimin tënd apo pa qëllimin tënd. A u largua obligueshmëria jote ndaj uljes në xhami pa duke falë dhe rëkat? Po ti e patë këtë qëllim? Nuk e patë. A kërkohet për ideje që ta kesh ti këtë qëllim? Jo. Pse? Kjo nuk është e njëjtë me abdesin. Të themi se abdesi është sebeb shkak për namazin. Pra abdesi është mjetë, jo shkak. Është mjetë i cili të qonë pra tek namazin. Jo. Sepse abdesi mund të marrësh ti si të kesh jetë, la është 5 herë të qëllim. Është adhurim. Është adhurim. Dhe ti në këtë adhurim, je obliguar të kryesh ashtu si që ka ardha. Dhe këtu obligohet njeti dhe qëllimi në këtë rast adhurimin është kusht për saksimin e këti i patetit, i cili është abdesi. Ndërsa këtu është një vepër, një cilësi e cila nuk duhet të ndodhi ose e kundër të asaj nuk duhet të jetë. Pra, nuk duhet të ulesh në xhami, pa u falë. Po në qoftë se ti ke falë një namaz tjetër, synet, dhe je ulur, ti je larguar nga ajo cilësia e ndaluar, e cila është ulja pa u falë. Kështu që largimi nga cilësia e ndaluar, nuk kërkon prej teje një qëllim të lidhur në zemër, pa
të primi tjetër, i cili të reagova këtë cilësia e ndalume. Qa? Kështu që nuk ka në styre të dy vepave krasi, pra nuk krasohë. Djetarë të ndonë dhe një shembu tjetër, por të të që e kujtojmë si shembu, dhe pse nuk mund të prokrahim si dhe të mendim, po që tema e fikut është e gjërë, dhe kapitullu i fikut është e gjërë. Në që përsa personi dite në gjumëha, bënë gusti e gjenabës, është gjumë, dite në gjumëha dhe mërë gusëm. Disa nga djetarë të mënduar dhe e kam prokrahur dhe mendim fort, se ky person me këtë guzën nuk pastrohet, pra ose nuk i bie ngarkesa u bie ushtoris për guzën e xhumas. Sepse guzni i xhenabës është një guzën e veçanti, ka thënë dhe se guzni i xhumas është një guzën tjetër në veçanti. Kjo është e saktë se të dy këto guzne janë obligu shmëri të ndarë dhe njëra tjetra. Pra me një qëllim, me një veprim, me një njët, ti nuk mund të edhe shkëtis dy veprave. Por, në qëpë se ka argument dhe lehtësim nga Allah subhanu ta në unë të apel, mund të për të ka argument. Ka argument që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka bashkuar mes këtyre dy guzve. Prandaj, por, e dhash si shenjë se me të qartësohet kuptimin të nëse me një njët mund të bashkosh të imitis dy adorimeve apo jo. Dhe sakta është se jo. Dhe shpjeguam rastin e ulis në gjami. Dhe shpjeguam rastin e asaj duhe që i ka vdekur burin për kohën e pritis. Dhe shpjeguam rastin e guslin të gjumas kur ti ke marrë për atë dit guslin nga gjenatë. Dhe se janë dhe të nuk janë të njëta. Duke kundërshtuar një kërësisht dhe mendimin e hanetive të cilët të ndënë se në abdes, në busin nuk është kusht mjetje, sepse këto janë mjetje për tek adhurime. O la, unë të ala. Inshallah. Subhanallahu wa bihamdihi, subhanallahi la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.